अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अलस्सलाह हय्या अलस्सलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना
غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين Përkthimi i këtij ajeti është: Xhamitë e Allahut i ndërtojnë dhe i popullojnë apo gjallërojnë vetëm ata që besojnë Allahun dhe ditën e fundit, dhe që gjallërojnë namazin, japin zakatin dhe nuk i friksohen askujt përveç Allahut, dhe nuk është larg që njerëzit e tillë të udhëzohen. Me bekimin e Allahut të lartësuar, në këtë provincë të Kanadas, që quhet Kolumbi Britanike, Xhamati Musliman Ahmedia përuron xhamin e tij. Ndonse disa nga familjet tuaja kanë 40, madje edhe 50 vjet që kanë ardhur këtu, duhet të ketë shumë familje që kanë 25 apo 30 vjet këtu, por tani po gëzoni mundësinë për të ndërtuar xhami. Edhe pse këtu ishte një qendër që kishte një sallë ku falnit namazet, edhe kishte edhe një shtëpi misioni, dhe ndoshta kjo ka qenë edhe arsyeja që nuk ju ka shkuar mendja, nuk ju kishte shkuar mendja që të ndërtonit një xhami në mënyrë të mirëfillt. Megjithse edhe ajo ju plotësonte deri diku nevojat për edukimin dhe për të mbledhur si xhamat her pas here, por xhamia ka një rëndësi të saj. Forma e xhamis, minaret dhe kupola e saj bëjnë një tjetër efekt tek antarët e xhamatit në shoqërinë përreth dhe edhe të tjerët. Hapen rrugë nga më të rejat për paraqitjen e Islamit përmes xhamis. Hapen rrugë të reja të përhapjes së mesazhit, pra të tabligut. Kjo është arsyeja që Mesiu premtuar Islam ka theksuar shumë për ndërtimin e xhamis, sepse me anë të saj jo vetëm që xhamati do të jetë i bashkuar, por zgjerohet edhe përhapja e mesazhit të tij. Padyshim që Mesiu premtuar Islam ka thënë që xhamia le të jetë modeste dhe e vogël, por duhet të jetë. Për këtë arsye, disa mund të mendojnë që pse ne atëherë ndërtojmë xhami kaq të mëdha apo një xhami kaq të madhe. Tani disa xhamate kanë rritur kërkesat e tyre, disa të tjerë thonë se nuk u plotësohen nevojat siç duhet. Atyre u dërgohen fonde nga qendra dhe në këto raste disa edhe mund të mendojnë që nëse ndërtojnë xhami të vogla, atëherë mund të ndërtojnë më shumë xhami. Por nëse do të kemi parasysh një parim themelor, atëherë besoj se kjo pyetje nuk do të ngrihet. Dhe ai parim është innamal a'malu binniyati, që veprat varen nga qëllimet e tyre. Vancouveri është qyteti më i madh i Kolumbisë Britanike. Më duket se edhe numri i ahmedianëve është më i madh po në këtë qytet.
apo në këtë provincë. मेरे ख्याल में इसी शहर में सबसे ज़्यादा Dhe sipas numrit tuaj, kjo xhami nuk është shumë e madhe. ये कोई बड़ी मसला Përveç kësaj, rrugët e përhapjes së mesazhit që Allahu i lartësuar po na hap me bekimin e tij, खोल रहा है edhe ato na kërkojnë që vendet tona कि हमारी जगह gjithashtu të jenë të gjera. फिर हमारी जगहों में Gjithashtu, zgjerimi i vendeve tona vjen edhe për faktin që Allahu i lartësuar i kishte thënë Mesiut të premtuar alayhis salam: "Wasi' makanak", zgjero shtëpinë tënde. तू अपना मकान को Zgjerimi i shtëpive nuk është vetëm për mikpritjen e mysafirëve, domethënë në rastet e gjallësës salanës, kur njerëzit vërshojnë, por ky urdhër dhe shpallje e Allahut vlen në të njëjtën mënyrë edhe për zgjerimin e xhamive. बल्कि मसाजिद की वसअत Sërish, në këtë kohë, Allahu i lartësuar Mesiun e premtuar alayhis salam की वसअत e ka quajtur edhe Ibrahim, फिर इस ज़माने dhe nëpërmjet Hazret Ibrahimit alayhis salam ishte bërë ndërtimi i Qabes ose rindërtimi i Qabes në themelet e saj. Pra u rindërtua shtëpia e parë që synon vendosjen e njëshmërisë së Allahut dhe në bazë të premtimeve të Allahut. Tani në këtë kohë përmes Mesiut të premtuar alayhis salam do ta njoh këtë njëshmërinë e Allahut. Dhe ajo po e njeh në fakt. वादों के मुताबिक बस मसीह मौद अलैहिस्सलाम के Dhe जरिए से ही nuk ka asnjë pikë dyshimi që rimëkëmbja e Islamit është bërë prej tij, pra prej Mesiut premtuar alayhis salam, dhe në kuptimin shpirtëror, qëllimi i ndërtimit të Qabes do të plotësohet nëpërmjet tij dhe bota do ta njohë këtë. आपके जरिए से ही और रूहानी लिहाज से खाना काबा की तामीर के मुतासिब को इस ज़माने Derisa xhamit ndërtohen इस्लाम के pikërisht जरिए से ही për këtë qëllim, पूरा होना pra që njerëzit दुनिया ने इसको जान të mblidhen për të adhuruar një Zot të vetëm. मसाजिद Prandaj ne duhet i kushtojmë rëndësi ndërtimit të tyre. Siç u thash më herët që sipas लोग जमा हों thënies së të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, इस लिहाज से भी e rëndësishmja është qëllimi मसाजिद की तामीर की तरफ në bazë të cilit realizohet një vepër. बस जैसा कि मैंने कहा कि असल Qëllimi ynë është हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि vendosja e njëshmërisë së Allahut, वसल्लम वो नियत përhapja e mesazhit të tij, तहत कोई काम किया जाता prurja e sa më shumë njerëzve nën flamurin e njëshmërisë së Allahut të lartësuar, कायम कर prurja e një revolucioni shpirtëror në jetën tonë dhe në jetën e pasardhësve tanë. Duke bërë këtë revolucion, qëllimi ynë është gjithashtu që të bëjmë veten dhe pasardhësit tanë të përulur para Allahut. और अपनी नस्लों की हालतों में Realizimi i të gjitha përpjekjeve tona për të gjallëruar namazet ये इनकलाब पैदा dhe për këtë qëllim të mbushim xhamit tona aq shumë sa që ato të bëhen të vogla për nga hapësira. के क़याम के लिए अपनी तमाम तर कोशिशों को ज़रूरत अल्लाह ने Pra, मसाजिद को kur kemi के लिए synime të tilla, इस तरह भर देना है atëherë कि वो अपनी मकानियत के लिहाज से edhe xhamit të mëdha nuk bëhen për dukje, nuk ndërtohen për dukje, जब ये नियत हो por për të tërhequr pëlqimin e Allahut të lartësuar. Dhe inshallah taala दिखावा नहीं होती jam i bindur që ju që jeni banor të kësaj zone, që keni përgjegjësi për ta gjallëruar këtë xhami, nëse do të përmbushni detyrën e xhamisë me këtë synim, atëherë ne jo vetëm që do të përhapim mesazhin e Islamit dhe Ahmediatit, मस्जिद का हक अदा करने वाले बनेंगे jo vetëm që do të përparojmë edhe në udhëtimin ton shpirtëror,
do të bëhemi रूहानी तरक्कियात में mjet për të përmbushur, për të përmirësuar botën dhe ahiretin e pasardhësve tan, duke i lidhur edhe ata me Zotin e vetëm, por njëkohësisht वहाँ अल्लाह ताला duke gjetur pëlqimin e Allahut të lartësuar, do të shohim bekimet e Zotit të lartësuar si rrëbesh mbi ne, बरसता देखने वाले भी होंगे। inshallah. Dhe kur bie shiu बरसती है i bekimeve të Zotit të lartësuar, सिर्फ और सिर्फ kur i vetmi qëllim do të jetë gjetja e kënaqësisë së Allahut, atëherë Allahu do t'ju mundsojë të ndërtoni disa xhami në çdo qytet. कई मसाजिद बनाने की भी तौफीक अल्लाह ताला देता है। Kështu që tani qëllimi juaj duhet të jetë që të mos prisni për 30 apo 40 vjet për të ndërtuar xhamin tjetër. Por këtë xhami dhe shumë xhami të tjera si kjo duhet t'i shndroni मकानियत को si të ngushta për ju, nga hapësira, हमने मस्जिदें आबाद duke gjallëruar xhamit, duke përmbushur detyrimet ndaj Zotit të lartësuar dhe duke kaluar jetën ton në përputhje me porositë e tij. Xhamit duhet i shndrojmë në mjete që do të na sjellin bekimet e Zotit, që do të na zgjerojnë bekimet e Zotit. अल्लाह ताला के Kështu që वसत का जरिया बनाना sot nëse ne do të përurojmë xhamin ton me këtë qëllim, atëherë patjetër do ta shlyejmë edhe dobësinë ton për të mos ndërtuar ndonjë xhami për kaq shumë vite në këtë vend. तो यकीनन हम अब तक अपनी Jo vetëm kaq, मस्जिद ना edhe në vendet e tjera ku akoma nuk është ndërtuar xhami, nëse anëtarët e xhamatit do të ndërgjegjësohen përmes përurimit të kësaj xhamie, atëherë kjo do të jetë një shlyerje edhe për ta. Gjithmonë mbani mend, siç u thash edhe më herët, që xhamia ka rëndësinë e saj, dhe se qendra apo salla për namaz nuk mund të zënë vendin e xhamisë. और हाल मुकाम हासिल नहीं Pavarësisht se antarët gjejnë një vend për të mbledhur edhe nëpërmjet sallës, por lidhja shpirtërore që krijohet vetëm me emrin e xhamisë, ndjenjat që përftohen me anë të saj, nuk mund të lindin me ndonjë objekt tjetër. जो जज्बात की कैफियत होती है Kjo është edhe psikologjike. ये इंसान Pra, këtu tashmë janë blerë tokat, dhe atje në vend të ndërtoni salla apo qendra, ndërtoni xhami të mirëfillta. जाए सिर्फ सेंटर बनाने के Në Kanada, për një xhamat më njoftuan që ata kanë edhe truall, edhe para, dhe dëshirojnë të ndërtojnë një sallë. Por shqyr Zotit të lartësuar ज़मीन है që kur i kemi kërkuar sërish mendimin e tyre, करना चाहिए shumica prej tyre pëlqyen të ndërtojnë një xhami. कि जब दोबारा Allahu i lartësuar u dhënë të mundësi të gjitha xhamateve रुझान रखते हैं उनमें që kanë si projekt ndërtimin e xhamisë अल्लाह ताला उन सब जमातों të realizojnë projektin e tyre. को अपनी मसाजिद बनाने की तौफीक दे Pas ndërtimit të xhamisë, padyshim के që hapen rrugët e tabligut, pra rrugët e përhapjes së mesazhit. Muajin e kaluar, më saktë në fund të marsit, kam paruruar xhamin e Valencisë të Spanjës. Raportet që vijnë tani tregojnë që jo vetëm që jo muslimanët po interesohen për të dëgjuar rreth Islamit, por atje vijnë për të falur edhe muslimanët që nuk janë ahmedian. Dhe kështu e njohin xhamatin. इस्लाम के बारे में Inshallah taala, वो लोग जान रहे हैं po nga ata वहाँ गैर जमात shpirtmirë që vijnë, Allahu i lartësuar do t'u jap mundësi për të përqafuar ahmediatin, domethënë islamin e vërtet. इन्हीं में से सही फिक्र लोगों को अहमियत यानी हकीकी इस्लाम ने Njëra nga detyrat me të cilat Allahu i lartësuar e ka ngarkuar Mesiun e premtuar alayhis salam është që muslimanëve t'u tregohen mësimet e islamit të vërtet, उनमें से एक ये भी që ata të bashkohen në atë islam që kishte sjell Hazret Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. उस इस्लाम Të fuqizohet ai shariat që kishte sjell i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. Allahu i lartësuar
përmes shpalljes i tha Mesiut premtuar Islam, bashko të gjithë muslimanët, अल्लाह ताला ने bashkoi të gjithë muslimanët që jetojnë në këtë botë, ala dinin wahidin, pra në një besim të vetëm. Duke sqaruar këtë, Mesiu premtuar Islam thot, kjo që më është thënë mua, bashko të gjithë muslimanët që jetojnë në këtë vend ala dinin wahidin, në një besim të vetëm. Kjo është një porosi e veçantë. Pastaj Mesiu premtuar Islam jep shembullin e Ibrahimit dhe thot që ashtu siç Allahu i lartësuar kishte urdhëruar zjarrin flakurues që t'i bëhe Ibrahimit bardhan wa salama, të ftohtë e qetësues për Ibrahimin, dhe ai ashtu ishte bërë, dhe pastaj Mesiu premtuar Islam thot, edhe ajo që përmendet në shpalljen që ka marrë duket e kësaj natyre, që Allahu i lartësuar do që muslimanët e gjithë botës të bashkohen në një besim të vetëm, dhe kjo do të ndodhë patjetër. Po kjo nuk do të thotë që ata nuk do të kenë asnjë mos pajtim ndaj njëri tjetrit. Do të ketë edhe mos pajtimi, por ai do të jetë i tillë që nuk do të vlej të përmendet. Pra, tani rruga e udhëzimit edhe për muslimanët, edhe për jo muslimanët, është Mesiu premtuar Islam. Edhe në këtë vend, madje edhe në këtë qytet, mira musliman jetojnë. Pa dyshim që kjo xhami do të tërheq edhe vëmendjen e tyre. Emri i kësaj xhamie do të përmendet edhe me fjalë pozitive, edhe me fjalë jo të mira në rrethin e jo muslimanëve, po ashtu edhe në atë të muslimanëve jo ahmedian. Pikrisht për shkak të kësaj përmendjeje, juve do t'ju hapen rrugët për hapjen e mesazhit. Dhe për këtë ju duhet të përgatiteni që tani. Kështu që pas ndërtimit të xhamisë, juve do t'ju bien përgjegjësi të reja njëra pas tjetrës. Për përhapjen e mesazhit dihet që ju jo vetëm që do të përgatiteni me dije, por do të përpiqeni të ngrini standardet e virtyteve tuaja. Dhe duhet ta bëni këtë. Përndryshe, duke parë mos përputhje midis fjalës dhe veprës suaj, askush nuk do t'ju afrohet. Kështu që nëpërmjet ndërtimit të xhamive hapen edhe dyert e bekimeve individuale, të cilat e bëjnë besimtarin pra që merr pjesë në ndërtimin e xhamisë të përparojë gjithnjë më shumë në besim. Dhe gjithashtu edhe bekimet, pra vinë edhe bekimet mbi xhamatin në përgjithësi, të cilat bien si një rbesh në atë mënyrë që habitesh kur i sheh. Allahu i lartësuar ka folur rreth xhamisë në Kur'anin famlar në ajete të ndryshme, duke ju referuar çështjeve të ndryshme. Aty përmendet edhe për standardin e ndërtimit të xhamisë. Përmendet edhe për qëllimet e xhamisë. Përmenden cilësitë e atyre që gjallërojnë xhamit. Ajetin që kam recituar sot flet për njerëzit që popullojnë apo gjallërojnë xhami. Se pari thot që ata që gjallërojnë xhami besojnë në Allahun e lartësuar. Kjo do të thotë që nëse ne vetëm pohojmë që besojmë në Allahun, nuk është e mjaftueshme. Zoti i lartësuar ka vendosur disa kritere për besimin dhe thotë se nëse do t'i plotësoni ato, vetëm atëherë do të konsideroheni si besimtar të përsosur, përndryshe jo. Për shembull, Allahu i lartësuar në Kur'anin famlar thotë: "Qalatil a'rabu amanna." Beduinët thonë që ne besuam.
Do me thënë ata njerëz që ende nuk janë edukuar ose nuk kanë cilësitë e duhura të besimit dhe për këtë shkak ende nuk kanë kuptuar mësimet e vërteta të Islamit dhe nuk kanë ndonjë zhvillim për sa i përket kontaktit të tyre me Zotin e lartësuar, Allahu i lartësuar rreth tyre i thot profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam: "Qul lam tu'minu, walakin qulu aslamna." Thua ju që ende nuk keni fituar besimin, por ju mund të thoni që keni pranuar bindjen apo nënshtrimin se jashtëmi, për çfarë do arsye qoftë. Pra, pas deklaratës së shahadetit, pas pranimit të Islamit, ajo që duhet të ketë një besimtar është që të përparojë në besimin e tij, të krijojë lidhje me Zotin e lartësuar, të përkushtohet adhurimit ndaj tij, të tregohet i gatshëm dhe për të bërë çdo sakrificë në rrugën e tij, të praktikojë porositë e tij. Këto gjëra bëhen të domosdoshme edhe më shumë për atë besimtar që ka pranuar imamin e kësaj kohe, për një ahmedian pra. Me një fjalë, çdo ditë që agon gjatë udhëtimit ton shpirtëror të ketë një shkëlqim të ri. Këtë duhet ta ndjejë njeriu me sy premtuar Islam lidhur me këtë thot: besimtarët janë ata veprat e të cilëve dëshmojnë besimin e tyre, në zemrat e të cilëve shkruhet besimi, dhe të cilët i japin përparësi Zotit të tyre dhe pëlqimit të tij mbi çdo gjë tjetër, të cilët për hir të Zotit përvetsojnë rrugët e imta dhe të ngushta të takuas, dhe të cilët zhyten tërësisht në dashurinë e tij, dhe të cilët e largojnë veten nga çdo gjë që mund të jetë qoftë një emocion, qoftë pakujdesia, qoftë përtatësia që i pengon ata nga Zoti duke ju bërë si idhull. Pra, këto janë standardet e larta që duhet t'i arrijmë. E kur do t'i kemi këto, vetëm atëherë ne mund të konsiderohemi si ata që besojnë në Allahun e lartësuar. Shpjegimin që dha Mesiu premtuar Islam për besimtarin, që ai duhet të ndjek rrugët e imta të takuas, pra të druajtjes ndaj Zotit, kjo do të thotë se duhet të përmbushim edhe detyrimet ndaj Zotit, edhe detyrimet ndaj krijesave të tij. Duhet të nënshtrojmë çdo pjesë dhe çdo gjymtyr të trupit ton në dispozitat e Zotit. Jo vetëm që të mbrojmë gjymtyret tona nga veprat e këqija, por duhet të pastrojmë mirë dhe edhe mendimet tona. Vetëm atëherë ne do të mund të përqendrohemi për Zotin në namazet tona. Vetëm atëherë ne mund të gjallërojmë namazet tona. Nëse epiqendra e mendimeve tona është bota dhe kënaqësia e saj, atëherë ne nuk mund të përqendrohemi në namaz. Në dukje njeriu i fal namazet, por mendjen do të ketë diku tjetër. Pastaj Mesiu premtuar Islam tha që besimtari i vërtet është ai që zhytet tërësisht në dashurinë ndaj Zotit. Një ndër shenjat që ka treguar profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam për besimtarin është që zemra e tij mbetet në xhami nga një namaz për namazin tjetër. Pra ai pret që të vijë koha e namazit tjetër që të shkojë në xhami e të falë. Edhe punët e kësaj bote janë të nevojshme për njeriu. Mesiu premtuar Islam këtë na ka sqaruar që ai që nuk kryen siç duhet punët që janë në përgjegjësinë e tij, edhe ai do të pyetet nga Zoti. Këto punë mund të jenë të ndryshme, mund të jetë tregtia, mund të jetë shërbimi, mund të jetë bujqësia ose çfarë të qoftë. Por kushti është që edhe gjatë këtyre punëve të botës, njeriu duhet ta kujtojë Zotin. E kur do ta kujtojë atë, atëherë ai do të jetë i ndërgjegjshëm që edhe këto punë të botës t'i bëj sepse ashtu është urdhri i Zotit. Atëherë një njeri i tillë me sinqeritet do të përpiqet t'i kryejë punët e tij ashtu siç duhet dhe gjithmonë do të mundohet për të qenë larg për përfitimeve të gabuara e të palejueshme. Po të ndodh kjo, atëherë edhe punët e kësaj bote të një besimtari bëhen pjesë e besimit,
sepse ai gjithnjë do të ketë parasysh pëlqimin e Allahut të lartësuar. तुम्हें खुदा ताला की याद Modelet që na kanë lënë sahabët radhiyallahu anhum nuk janë vetëm që ne t'i lexojmë e të gjejmë një kënaqësi të përkohshme apo thjesht t'i lëvdojmë ata. Atyre absolutisht nuk u nevojiteshin lëvdatat nga ne, sepse ata i ka lavdëruar vetë Zoti i lartësuar, duke u dhënë certifikatën në Kuranin famlar që thot Allahu është i kënaqur me ta. Pra, kur Zoti kënaqet nga dikush, ai nuk ka nevojë për të marrë lëvdata nga të tjerët. Po, modelet e tyre na tregojnë që nëse edhe ne do t'i ndjekim ato, pra ato modele që kanë lënë sahabët, të merremi me punët e kësaj bote duke pasur dashurinë ndaj Zotit të lartësuar, atëherë Zoti i lartësuar edhe ne do të na afus në grupin e atyre që ecin në rrugët e pëlqimit të Tij. तुम्हें भी अपनी रज़ा की राहों पर चलने वालों में शुमार करेगा। Mesiu premtuar Islam thot që nëse doni të arrini standardet e larta të besimit, atëherë lartësoni standardet e virtyteve tuaja. Standardi i virtyteve shihet më së miri përmes prizmit të detyrimeve apo marrëdhënieve që ka njeriu ndaj njerëzve të tjerë. Kjo do të thotë që vetëm falja e namazeve dhe pohimi që kinse je duke përmbushur detyrimet ndaj Zotit të lartësuar nuk të mundsojnë afrimin e Tij dhe nuk të japin besimin e vërtet, por edhe përmbushja e detyrimeve që keni ndaj shoqërisë suaj, gjithashtu është jashtëzakonisht e nevojshme për ju për sa kohë që pohoni të jeni besimtar. उनकी अदायगी भी Pastaj Mesiu premtuar Islam tha që t'i shmangeni edhe për tatësisë, edhe pa kujdesisë, sepse edhe këto ju shpije larg Zotit të lartësuar. Shumica e atyre që nuk falin namazet e 5 vakteve, अल्लाह ताला से kur i pyes se pse nuk falni, 5 वक्त ना पढ़ने वालों këtë përgjigje më japin që e kanë vetëm nga përtatësia dhe pakujdesia. तो यही Këto përtatësi ju bëjnë të pakujdesshëm ndaj Zotit të lartësuar. Dhe kjo pakujdesi pastaj gradualisht ju largon edhe nga besimi. Më nuk do të ketë as frikën e paraqitjes përpara Zotit. Për këtë arsye, një ndër shenjat e atyre që gjallërojnë xhamit, që ka treguar Zoti i lartësuar, është që ata besojnë në ditën e ahiretit. Pra besojnë që veprat që bëhen në këtë botë do të shpërblehen në ahiret. Adhurimet që bëhen vetëm për të fituar pëlqimin e Allahut të lartësuar dhe besimi në Zotin e lartësuar na mundsojnë të hyjmë në grupin e të udhëzuarve dhe na sjellin xhenetet e Zotit. ताला की रज़ा के साथ की गई बातें और इस दुनिया में अल्लाह ताला पर ईमान हदायत Pastaj tha që ata që gjallërojnë xhamit e Allahut, jo vetëm që bëhen të rregullt në namazet e tyre, कि अल्लाह ताला की jo vetëm që 5 herë vinë në xhami për të kryer këtë detyrë, जहाँ por edhe bëjnë sakrifica financiare. प्यार करते हैं Sakrificat financiare i bëjnë për të fituar pëlqimin e Allahut. माली कुर्बानियाँ Me bekimin e Allahut, në këtë drejtim, Xhamati Musliman Ahmedia bën sakrifica të pashembullta. Të paktën ka një shtresë që bën sakrifica të jashtëzakonshme. Edhe për ndërtimin e kësaj xhamie, ka shumë antar që kanë sakrifikuar $100,000 apo disa $100,000. कम से कम एक तबका ऐसा है जो मामूली कुर्बानी करने वाला है Për ndërtimin e xhamive sakrifikojnë edhe disa muslimanë të tjerë, jo ahmedian. जिन्होंने लाख Por ajo që është e veçantë tek ahmedianët është që ata japin edhe kontributet e përhershme dhe pastaj sakrifikojnë edhe për këto projekte të reja. Pra për këto projekte të tjera. अहमदी की इनफरादियत Për këtë arsye, sakrificat e tyre kanë rëndësi të madhe, e aq më shumë në këtë kohë materiale dhe në këtë gjendje ekonomike. Zoti i lartësuar u dhënë bereqet të pafund gjithë sakrificbërësve në pasuritë dhe në jetët e tyre. मुआशी हालात Por nuk duhet të harrojmë që takuaja dhe besimi nuk përsosen vetëm nga një vepër, por besimtari duhet të përmbush edhe detyrimet ndaj Zotit, edhe detyrimet ndaj robërve të Tij. एक अमल Kurani famlart në ajetet e ndryshme ka përmendur edhe
cilësi të tjera të besimtarëve. Këtu du të përmend vetëm disa prej tyre, sepse njeriu mund të udhëzohet vetëm nëse i praktikon ato. Dhe vetëm atëherë mund të përmbush edhe detyrimin e xhamisë. और जगहों पर भी बाद निशानियों को जिक्र किया है Allahu i lartësuar thot: जिनको "Walladhina amanu ashaddu hubban lillah." बात को मैं मुख्तसर बयान कर देता हूँ Do të thënë, क्योंकि इन बातों को ata që besojnë më së shumti e duan Allahun e lartësuar. और मस्जिद Mesiu premtuar Islam thot: इंसान बन सकता है "Kulmi i dashurisë është adhurimi." वल्लज़ीना आमनु Prandaj fjala dashuri në kuptimin e plot जो लोग është e veçantë vetëm me Zotin e lartësuar. अल्लाह ताला से मोहब्बत करते हैं Pastaj thot: इस्लाम फरमाते हैं adhurimi ka dy pjesë. इबादत है Njëra është ajo që njeriu हतमी t'i friksohet Zotit ashtu siç duhet friksuar. Frika ndaj Zotit e çon njeriu drejt burimit të pastërtisë dhe shpirti i tij shkrihet dhe derdhet drejt krijuesit dhe atëherë ai merr ngjyrën e vërtetë të robërisë. Pra, kjo do të thotë që frika ndaj Zotit ja shkrin zemrën njeriu dhe njeriu pastaj bie në sejdë përpara Zotit. Përpiqet të përmbush siç duhet detyrimin e adhurimit. Pastaj Mesiu premtuar Islam vijon. Pjesa e dytë e adhurimit është që njeriu të ketë dashuri ndaj Zotit, ashtu siç duhet ta ketë. Prandaj Zoti tha: "Walladhina amanu ashaddu hubban lillah." Ata që besojnë më së shumti e duan Allahun e lartësuar. Pra, besimtari të gjitha dashuritë e botës t'i kujtojë si kalimtare dhe të vdekshme dhe të adhuruarin e vërtet ta quajë vetëm Zotin e lartësuar. पानी और आनी समझकर हकीकी महबूब Këto janë dy detyrime që Zoti i Madhërisëm kërkon prej njeriu për vete. Ndonse çdo adhurim ka një cilësi të tij, por Islami ka dalluar këto dy lloje adhurimesh, sepse frika dhe dashuria janë dy gjëra që në dukje na del që nuk mund të bashkohen. Si ka mundësi që një njeri të ketë dashuri ndaj dikujt të cilit i friksohet? Mund të lind pyetja. Por frika dhe dashuria ndaj Zotit kanë një kuptim tjetër. Sa më shumë që njeriu të përparojë në druajtjen apo frikën ndaj Zotit, aq më shumë aq më shumë atij do t'i shtohet edhe dashuria ndaj tij. Dhe sa më shumë që ai përparon në dashurinë e Zotit, aq më shumë atë do ta pushtojë frika ndaj tij për ta larguar atë njeri nga ligësitë dhe të këqijat dhe për ta sjellë atë drejt pastërtisë dhe delirësisë. मोमिन के लिए हासिल करना जरूरी है इन मोहब्बतों को Pra, तफसील बयान फरमाई है kjo është ajo pozitë ये नमाजें që një besimtar duhet ta ketë. ये हज की इबादत है Mesiu premtuar Islam më pas e shtjellon edhe më shumë këtë temë, duke thënë se namazet janë ato që na mundsojnë frikë apo druajtje ndaj Zotit, ndërsa haxhi është për ta shprehur dashurinë ndaj tij. Kjo është një temë e gjatë. जरिया बन जाए अब जब ये दर्जा Sidoqoftë, kjo është ajo pozitë që një besimtar duhet ta arrijë. Druajtja ndaj Zotit të bëhet mjet i dashurisë ndaj tij. Dhe vetëm kur vjen në këtë pozitë, atëherë njeriu mund ta adhurojë Zotin siç duhet. Dhe atëherë mund të përmbush siç duhet edhe detyrimet ndaj xhamisë. Pikërisht kjo është ajo pozitë në të cilën Mesiu premtuar Islam dëshiron të shikojë çdo antar të xhamatit të tij. Prandaj, me rastin e parurimit të kësaj xhamie, ne kemi nevojë të kontrollojmë veten tonë se deri në çmas ne i përmbushim detyrimet ndaj Zotit të lartësuar. Sepse detyrimi i adhurimit nuk mund të kryhet pa pasur takuan, dhe takuan nuk mund ta kemi pa vepruar në përputhje me të gjitha porositë e Zotit. Allahu i Madhërisëm ka dhënë shumë urdhra në Kur'anin famlar për edukimin dhe reformimin ton, të cilat një besimtar duhet i zbatojë, sepse vetëm atëherë ai mund të quhet i udhëzuar. Pra, por para se t'ju tregoj disa nga këta urdhra, dua të shpjegoj edhe një gjë që përmendet në ajetin që kam recituar në fillim. Fjalët fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin, do thot
nuk është larg ose ndoshta që njerëzit e tillë të udhëzohen, nuk do të thotë që nëse do të bëjnë këtë vepër me sinqeritet të plot, edhe atëherë flitet vetëm për mundësinë për të gjetur udhëzimin. Por gjuhëtarët thonë që kur fjalën ndoshta e përdor Zoti i lartësuar, atëherë ajo merr një kuptim tjetër. Dhe në ajetin konkret thotë që ata të cilët janë të fortë në besimin e tyre, që japin zakat dhe marrin pjesë në sakrificat financiare për të fituar pëlqimin e Allahut, që nuk i friksohen asgjëje të kësaj bote përveç Zotit të Madhërisëm, atëherë te Allahu ata patjetër janë të udhëzuar. Dhe ardhja e tyre në xhami, namazet e tyre dhe të vepruarit e tyre sipas porosive të Zotit i shtojnë gjithnjë më shumë në takua. Fatlum janë ata ndër ne që tek Allahu janë të udhëzuar dhe përparojnë gjithnjë më shumë për të gjetur afrimin e tij. Tani dua të përmend disa nga përgjegjësitë me të cilat Zoti i Madhërisëm na ngarkoi ne. Allahu i Madhërisëm thot: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Do të thënë, ju jeni xhamati më i mirë që është krijuar për dobinë e njerëzve. Ju udhëzoni për mirësinë dhe ndaloni nga ligësia dhe besoni në Allahun e lartësuar. Në këtë ajet janë përmendur cilësitë e një besimtari të vërtetë, që ai ndalon nga ligësia dhe udhëzon për mirësinë. Një punë që nuk mund të kryhet nga njeriu derisa fjala dhe vepra e tij të bëhen një lloj. Nëse veprat tona janë ndryshe nga fjalët tona, atëherë fjalët tona nuk do të kenë ndikim as te njerëzit tanë, aq më pak tek të tjerët. Siç u thash, që nga ndërtimi i kësaj xhamie do të hapen rrugë të reja të përhapjes së mesazhit, pra të tablighut. Atëherë, nëse veprat tona nuk janë sipas asaj që ka thënë Zoti i Madhërisëm, atëherë ne nuk mund të jemi xhamati më i mirë. E as besimi ynë nuk do të jetë në Zotin e lartësuar. As namazet tona nuk do të kenë ndonjë dobi. As sakrificat tona nuk mund të pranohen tek Allahu i Madhërisëm. E as deklarata jon që ne i friksohemi Zotit nuk do të jetë e saktë. Prandaj, detyra dhe përgjegjësia jon më kryesore është që të jetojmë sipas porosive të Allahut të lartësuar. Një porosi e Allahut është, një porosi tjetër e Allahut është: "Wa qulu lin-nasi husna." Do të thënë, flisni me fjalë të buta e të mira me të tjerët. Këtë porosi më së pari duhet ta zbatojmë për njerëzit tanë, dhe sidomos ata që janë përgjegjës. Duhet i kushtojnë shumë rëndësi kësaj porosie. Para se të përhapim mesazhin, ne kemi për të mbushur xhamit tona me njerëzit që quhen ibadus salihin, pra që përmbushin detyrimet e adhurimit për hir të Zotit. Por disa herë më vjen ankesa për disa përgjegjës që ata nuk sillen mirë, ose disa që kujtojnë veten në nivele të larta të mirësisë. Kur flasin me të tjerët, atëherë shkaktojnë shqetësime emocionale dhe kështu bëhen shkas për largimin e atyre njerëzve nga xhamati. Njerëzit e tillë në vend të gjallërojnë xhamit, bëhen shkas i shkretimit të tyre. Prandaj, për të bërë umeti më i mirë, më së pari ne duhet të përmirësojmë veten tonë. Atëherë, siç ka ndodhur gjithmonë, hapen rrugët më të reja të përhapjes së mesazhit, pra të tablighut. Edhe këtu, inshallah taala, do të hapen rrugë të tilla. Lini gjurmë të mira tek njerëzit që do të vinë ta vizitojnë këtë xhami.
të njerëzit që ju rrethojnë në shoqërinë ku jetoni, edhe sa herë të keni kontakt me ta, के साथ forcojini këto gjurmë të mira, से भी खुलते हैं që të dëshmohet se çdo vepër e Ahmedianit realizohet për të mirën e të tjerëve. मस्जिद देखने Këtë përshtypje duhet ta lëm në botë. Realisht, është mësimi i Islamit dhe i Kuranit famlar që na bën të mendojmë për dobinë e të tjerëve, në vend që të mendojmë për veten. Madje, jo vetëm na bën që të mendojmë në këtë drejtim, por na shtyn të veprojmë në këtë mënyrë. ये असर है इस दुनिया में कायम होना Me hapjen e kësaj xhamie, njerëzit vetë do të dëshmojnë këtë realitet. चाहिए। कुरान की तालीम है Allahu i Madhrishëm, me bekimin e tij, është duke hapur rrugë të reja të tabligut për ne, pra të përhapjes së mesazhit. कि ठंडी रंग में इसका Disa kontakte bëhen aq të jashtëzakonshme तामीर के साथ që kurse si nuk mund të krijojmë nga përpjekjet tona. Do të shikoni që edhe këtu do të ndodh kjo. तबलीग के रास्ते खोल रहा है। बाद ऐसे ऐसे हैरत अंगेज रास्ते होते हैं Pra, कि जो अपनी कोशिशों से नहीं हो सकते। përmes fjalëve dhe veprave tuaja, bëni njerëzit që të dashurohen me mësimin e bukur të Islamit. Siç u thash, që marrëdhëniet tuaja ndërmjet njëri tjetrit, dashuria dhe respekti juaj ndaj njëri tjetrit, vazhdimisht duhet të shtohen për hir të Zotit. Kushtojini rëndësi të veçantë kësaj pune, sepse kjo është shumë e nevojshme për tabligun, pra për përhapjen e mesazhit, dhe është e nevojshme edhe për forcimin e xhamatit. Kjo është e nevojshme edhe për të fituar pëlqimin e Allahut të lartësuar. इस तरफ भी खास तवज्जो दें। Allahu i Madhrishëm bëft që me ndërtimin e kësaj xhamie, xhamati të forcohet edhe më shumë. Antarët e tij të veprojnë sipas porosive të Zotit, të gjallërojnë xhami të tjera. Zoti bëft çdo kënd nga ju, si ai që e ka të lidhur zemrën me xhamin, ashtu siç pret i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nga një besimtar. Zoti e bëft këtë xhami mbledhse të shumë mirësive të gjithëmëshirshmit, një gjë që të shfaqet për çdo vizitor i kësaj xhamie, dhe Zoti bëft që përmes kësaj xhamie të qelen rrugë të reja të përhapjes së mesazhit. Tani do t'ju tregoj edhe disa parametra të kësaj xhamie, të cilat ndoshta për njerëzit vendas nuk janë me interes, por u interesojnë atyre që nuk jetojnë këtu. Shpallja e ndërtimit të kësaj xhamie ishte bërë që në vitin 1997 nga Hazret Kalifi i 4 i Mesihut Premtullah rahimahullahu alayhi, i cili i kishte vënë edhe emrin kësaj xhamie Betur Rahman. I gjithë trualli është afërsisht 15.175 metra katror. Pra 15.175 metra katror. 47 फुट है। Dhe pjesa e ndërtuar është 3.105 metra katror. Xhamia ka 2 kate, kupola ka një lartësi prej 14 metrash, kur seminarja ka lartësinë prej 23 metrash. Xhamia ka 2 salla, një për burra e një për gra. Hapësira e këtyre sallave është 632 metra katror, ku mund të falen njëkohësisht 1050 veta. Edhe vend parkimin e ka shumë të gjerë, mund të parkohen 140 makina. Ka edhe një sallë tjetër multifunksionale dhe në fakt 1050 veta mund të falen vetëm në sallën multifunksionale, ndërsa në pjesën e xhamisë mund të falen 1132 veta. Në këtë mënyrë afërsisht më shumë se 2000 veta mund të falen njëkohësisht. Ka edhe një bibliotekë, një qendër tabligu pra për hapjes së mesazhit, një kuzhinë, një vend për shërbime funerale, 4 salla mësimi, zyra, bodrum, një shtëpi për misionarin, një shtëpi misioni dhe një shtëpi për mysafir, pra ka këto gjitha gjërat. Jashtë kanë bërë kaligrafi të bukur
gjëra të rëndësishme ju a tregova dhe tani shpenzimet që janë bërë për ndërtimin e kësaj xhamie, duke përfshirë edhe ca shpenzime të tjera që u duheshin bërë, janë $8 milion. Sidoqoftë, Allahu i Madhërisëm në çdo mënyrë ju a bekojë këtë xhami. Në fund dua të lexoj një citat të shkurtër të Mesihut premtuar selam. Ai thotë: bukuria e vërtetë e xhamive nuk vjen nga ndërtesat e tyre, por nga njerëzit që falin me përkushtim namaz në to. Përndryshe, xhamit do të mbeten të shkretuara. Xhamia e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte shumë e vogël. Qatin e kishte prej gjethe hurmash dhe pikonte kur binte shi. Xhamit shkëlqejnë nga njerëzit që falen në to. Në kohën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, edhe materialistët kishin ndërtuar një xhami, e cila u rrëzua nga urdhri i Zotit të Madhërisëm. Ajo ishte quajtur Mesjid Zirar, domethënë xhami me zarar, me dëme. Ajo u rafshua me tokë. Për xhamit, Allahu na porositi që t'i ndërtojmë mbi bazën e takuas, pra mbi bazën e frikës dhe druajtjes ndaj Zotit. Këtë çdo ahmedian duhet ta ketë parasysh. Mesiu premtues Islamu tutje vijon, xhamati duhet të ketë një xhami të saj, ku të udhëheq e të ligjërojë një imam i xhamatit dhe antarët e xhamatit në atë xhami duhet të falin namazet me xhamat. Ka shumë bekime në bashkim e në xhamat. Që orientimi krijon ndasi dhe kjo është koha që duhet ta forcojmë sa më shumë bashkimin dhe gjërat e vogla që shkaktojnë ndasi t'i anashkalojmë. Allahu i Madhërisëm na bëft gjithne që të jetojmë sipas kësaj. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.